Shikues të ndëruar, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ për ju njohur me zhvillimet më të fundit, e jo vetëm. Do të nisim në fakt edicion me një intervistë dedikuar faktit se kohët e fundit, ajo çfarë ka shqetësuar goxha, kudo që ndoshta na ndjek tashmë nga ekrani, kam përshtypjen në bazë të çfarë le të themi është transmetuar së fundmi sa i përket kësaj virusin e etheve të Nilit perëndimor. Ka qenë një ndër tematikat më të diskutuara dhe për të folur në detaj se çfarë është dhe sigurisht cilat janë masat ndoshta që duhet të marrim, kemi në një lidhje të drejtë për drejtë në Skype doktor Vasil Lajo. Doktor, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit ftesën. Një virus që dukshëm nuk po e kuptojnë ose nuk po e njohin mirë, le të themi publiku dhe sigurisht edhe populli shqiptar. Çfarë është ky virus i etheve të Nilit perëndimor dhe si transmetohet tek njerëzit? Është vërtet që ky virus është çfaqje e rrallë në Shqipëri dhe ndoshta deri më sot ka qenë i panjohur dhe jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë konsideroni si një virus i cili takonte zonave të Afrikës apo zonës së Afrikës së veriore, kështu që këtë vit prezenca e tij në Europë apo në vendet e Ballkanit dhe konkretisht në vendin ton e bëri atë që ta quajmë edhe banor tashmë të Europës. Është një virus i cili për herë të parë është izoluar në Uganda në pjesën perëndimore të lumit Nil dhe prandaj ka marrë edhe emrin virusi i Nilit perëndimor. Dhe klinika që ai shkaktor me temperaturë të lartë e kanë quajë dhe bën që të quhet virusi i etheve të Nilit perëndimor. Mas disa vitesh u zbuluar që ky virus miret nga zogj shtektar të infektuar dhe mushkonjat të cilat pickojnë këto zogj, kalojnë dhe duke pickuar njerëzit, bëjnë transmitimin e virusit tek njerëzit. Pra, ajo që ne quajmë bujtës, janë zogj shtektar, zogj të egrë, dhe tek njerëzit, implantimi i këti virusit tek njerëzit, bënë që të zhvillohet, të shumëzohet virusit, të bëjë ciklin e vetë, dhe kjerë ju duke shkaktuar edhe klinikën e etheve të Nilit perëndimor. Zakonisht, ky është një virus i cili vjen në Europë në përmjet të shpendve shtektar të cilët, shpendve shtektar të infektuar, dhe vjen në Europë në periudat e mars-prillit, apo dhe ndoshta qik më vonë, dhe aty gjendën dhe mushkonjat të cilat duke i pickuar këto shpend, i transportojnë smundjet të shpend të tjera që janë habitat që janë banor të këtyre vendeve, dhe nga këto pasaj duke pickuar dhe njerëzit, shkaktojnë, si thamë, klinikën e etheve të Nilit. Për gjithë ata që ndoshta dyshojnë, apo sigurisht kanë kureshtje të dinë, cilat janë simptomat kryesore të etheve të këtij virusit të Nilit perëndimor dhe sa zgjasin? Atëherë, fali. Është klinika e çdo viroze të zakonshme. Është një klinikë që fillon me një temperaturë, me dhimbje muskujsh, me dobësi, me të vjella, me ndjenjën e marrjeve të mendve dhe me anoreksi. Dhe ajo që është karakteristike është ekzantema ose disa shenja të kuqe në lëkurë në pjesën e gjoksit, në pjesën e shpatullave. Prek vetëm trupin, nuk prek ekstremitetet e larta dhe të poshtme. Është një klinikë e cila ka një periudhë inkubacioni një herë smundja nga momenti i pickimit të virusit, nga 4 deri në 15 ditë dhe brenda 8 ditëve nga momenti i pickimit, ose zakonisht në ditën e 8. Se ju thamë, dritarja është 4 dhe 14, po ditën e 8 zakonisht shfaqet klinika, e cila është një klinikë virale që dominon temperaturën dhe gjitha këto shenjat e tjera të virusit, të smundjes virale. Mund të konsiderojmë se ka... Mund të teksohet që 80% e rasteve janë asimptomatik. Nuk shfaqin smundje, mund të pickohen nga virusi, por sistemi imunitari tyre i përballon dhe këto nuk shfaqin klinikë. Vetëm në 20% e rasteve shfaqet kjo klinika virusale e etheve të Nilit, të cilat në shumë pak raste, ndoshta 1% ose dhe më pak, degradon deri në prekje të sistemi nervor qëndror, si që mund tjeme encefalite dhe meningite, ose dhe me paralizat të ndryshme, si që mund tjeme tipin Guillain-Barré. Por, mos harrojmë që një në njëmi mund tjente dhe raste vdekjeprurse. Kjo është arsye që kanë ngritur opinionin tashmë për të i qënë më efektiv në luftën kundër mushkonjave. Po e përsërisë, nuk është momenti për të bënë kampanat e alarmit.
Qartë, cilat mund të themi se ka grup moshat e cilat janë më të rezikuara, ndoshta moshat e treta, apo të sëmurët kronikë, si që ndoshta zakonisht ndodhe dhe me viruset të tila? Prekin të gjitha moshat, nuk bëj përjashtime dhe nuk bën... Po, a janë më të rezikuara, duat them, ndoshta për hirtës... Por, ato që janë të rezikuara, janë gjithmonë ato që neve kemi përmëndur, pa tjetër moshat e madhore, por mbi të gjitha ato që kanë me sëmundje sekundare dhe sidomos me të sëmurë që kanë imunodepresion, që mund të marrin kortizonik apo sëmundje me kimioterapi për patologjitë e ndryshme sekundare të organizmit. Si arrihet të diagnostifikohet një virus i tillë i etheve të nilit perëndimor në një mjedis klinik? Diagnostikohet duke matur titrin e antitrupave që krijon organizmi kundrejt këtij virusit, që janë antitrupat IgM që shfaqen zakonisht ditët e para nga prekja nga virusi dhe pak më vonë edhe IgG. Krijerja e këtyre antitrupave në mënyrë të përsëritur IgG dhe IgM na bën të gjykojmë për rrezikun e klinikës dhe në qoftë se IgG dhe IgM reduktohen pas 3-4 javë ose qoftë që sëmundja po shkon drejt degradimit, por në qoftë se IgM-ja persiston ose edhe IgG-ja titrat e tyre janë të rritura, atëherë gjykojmë për gravitetin e kësaj klinike dhe për mundësinë që ky smur të shkojë drejt një përkeqësimi. Pra, këto janë analizat të cilat na orientojnë neve për gravitetin e klinikës. Por, ju bëjmë dije që të sëmurët asimptomatik nuk rekomandojnë të bëjnë teste laboratorike. Nuk ka nevojë të bëjnë teste laboratorike. Një test tjetër i njohur tashmë nga COVID-i është edhe biologjia molekulare e cila përcakton në përmjet të matjes së RNA-së së virusit nga kese virale dhe kjo është një diagnozë më e hershme para se që zakonisht bëhet nga institucionet shtetërore ose nga institucionet e drejtorive të drejtorisë higjienës apo institutit shëndetit publik, përpara se të jenë shfaqur akoma në organizëm antikorpet. Pra, është në gjendje të zbulojë dritaren e ngarkesës virale përpara se të shfaqen antitrupat në organizëm. A ka trajtime në dispozicion të cilat janë përsa i përket këtij infeksioni nga virusi i nilit perëndimor? Spari, po ju bëjmë dije që nuk ka vaksina për këtë virus njëherë. Dhe së dyti, nuk ka dhe mjekim specifik për të sëmurë të preku nga virusi. Mjekimi është simptomatik, si mbas shënjave klinike. Pra, nuk ka vaksin dhe nuk ka mjekim specifik. Mund të ketë disa masa për andaluese, doktor, që mund të meren për të reduktuar edhe këtë rezik? Nga momenti që virusi i nilit nuk transmetohet nga pickimi nga njeriu të njeriu, nuk transmetohet me rrugë seksuale, nuk transmetohet nga puthje, nuk transmetohet nga përqafimet, masat të tipit të COVID-it që tashmë na është bërë si sistem referimi, nuk ka nevojë të mire masa strikte kundrejt të smurve që preket nga virusi i nilit. Vetëm masat janë kundrejt mushkonjave të cilat për fatë të mirë, gjithë edhe vëndet e Balkanit, po dhe në Shqipëri, është sensibilizuar gjithë administrata dhe opinioni publik, apo dhe opinioni familjar, për të luftuar mushkonjat dhe për të bërë mbrojtjen ndaj tyre më efikase. Kryesisht, këto masa bëhen dhe mire më shumë në vëndet që janë në fush, i kanë lumej, i kanë lakshti, i kanë moçale, dhe kjo është masa që miret në këto momente për të parandaluar infekcionet nga këtë virus. A luaj një rol të rëndësishëm mushkonjat në transmitimin e këti virus, e ju e përmëndët pak edhe në nisje të bisedës, sepse është ajo që farë edhe është transmituar të pak të nga autoritetet përkatëse, se mushkonjat kanë qenë një ndër faktorët të cilët edhe e transmitojnë këtë virus. Po, a është vërtet kaq e rëndësishëm, pra çdo gjë varet përgjithsisht nga to? Mushkonja pothuajse në kushtet që jemi ne është transmetuesi i vetëm nga shpendët grabiqar drejt njeriut. Pra shpendët grabiqar të, më fali, sektar ose dhe të egrë, shpendët e efektuar, pjeskojnë nga mushkonja dhe mushkonja pjeskojnë njeriut. Pra ky është i vetmi mekanizëm transmetimi. Një përjashtim dhe raset ralla janë këto, kur një person i efektuar me virusin e nilit, dhuron gjak dhe ky gjak transfuzohet në një person tjetër të smurë. Aty ekziston rreziku që të miret ky virus nga me gjakun e personit infektuar. Shumë rrallë, por tashmë e konfirmuar shkencërisht, është transmetimi me qumshin e nënës
të fëmijë që ushqehen akoma me gjim. Atëherë, në qoftë se një fëmijë, më falni, do t'i vrehet që ka simptomat apo vërtetohet që me antikorpet është i smur, atëherë duhet diagnostikuar dhe nëna sepse rreziku i transmetimit me qumësh, me qumshin e gjirit është ekzistent, nuk është tashmë një gjë që vetëm sa përmendet. Është e konfirmuar shkencërisht. E kuptoj. Mendoni se do të ketë efekte afatgjata, ne folëm pak edhe për simptomat që kanë, pa mund të ketë efekte afatgjata nga ky infeksion? Efekte afatgjata do të jetë derisa për sa kohë do të jetë dhe mushkonja, të cilat shumëzimi i tyre në këtë periudhë të ngrohtë me lagështi ndodh. Dhe një nga arsyet që pse kemi një numër të shtuar mushkonja gjatë kësaj periudhe është që unë kam përmendur edhe disa herë të tjera, një vit i 2024 filloi me temperatura të lartë që në muajin shkurt. Kështu që nuk destina e dimrit nuk ishte ajo si që pritet për të frenuar zhvillimin e mikroveve apo të viruseve apo të insekteve, dhe si e till duke u bërë përzierje këtyre muajve, edhe shumëzimi i mushkonjave ishte më i shprehur gjatë këtyre muajve dhe për më tepër dhe zogj shtektar edhe ndoshta më herët në Europë dhe në vendin tonë se sa vitet e tjera, se zakonisht ato vinë prill dhe maj, por duke qenë temperaturat larta në një farë mënyrë më thonjë se ato u gënyen dhe erdhën më herët dhe numri i tyre ishte më i madh. Kështu që kjo miks faktorësh plus dhe shumë faktorë të tjerë bën që të kemi prezencë më të shprehur të virusit të Nilit. Ky virus i Nilit perëndimor nuk është i vetmi i cili shkaktohet nga mushkonjat apo nga insektet, nëse mund t'i quajë të tilla. Ku ndryshon nga sëmundjet e tjera të cilat shkaktohen nga mushkonjat? Klasika në Shqipëri nga mushkonja ka qenë malaria, por për fat është pothuajse është luftuar, por s'duhet harruar që sot qarkullimi i njerëzve është i tillë dhe kaq i lirë që shumë veta udhtojnë drejt vendeve të Afrikës, në të cilët malaria është prezente. Dhe kështu që kjo nuk duhet harruar që të miren masat edhe ndaj këtyre infeksioneve që mushkonja mund të mbarti në vendet të jashtë Shqipërisë. Ka faktorë të cilat ndoshta kontribuojnë në përhapjen e këtij virusit të Nilit perëndimor pra në rajone të veçanta ne në Shqipëri? Ka ndonjë faktor i cili ndikon më së shumti në përhapjen e këtij virusi apo është e njëjta gjë për çdo rajon? Po thuaj se për njëta gjë për çdo rajon është prezenca e lagështisë, prezenca e moçaleve, prezenca e ujrave të ndënjura që janë më shumë, të cilat duhet të jenë më të trajtuara dhe të kanalizuara. Dhe pothuajse është lufta që duhet bërë për dezinsektimin e rajoneve në të cilat prezenca e mushkonjave është shumë e madhe. Pra duhet marrë masa administrative nga institucionet përkatëse, institucionet kompetente shtetërore për të bërë luftimin e këtyre mushkonjave. Por edhe kuptohet edhe lufta personale dhe ndërgjegja personale dhe edukimi personal për të mbrojtur sidomos fëmijët e vegjël nga mushkonjat, patjetër që duhet të ndikojë në mbrojtjen ndaj këtij virusi. Në fakt, edhe në fund të fjalës tuaj, pikërisht do të diskutoja, ashtu si kundër edhe ju e cekët pak, ndoshta duhet të ketë edhe strategji specifike nga institucionet përkatëse. Cilat mund të jenë këto strategji të shëndetit publik që mund të ndihmojnë në të paktën jo përhapjen kaq të gjerë të këtij virusi ose edhe kontrollin e shpërthimeve të tilla? Me sa i di, Ministria e Shëndetësisë çdo vit ka nxjerrë programin e vetë për luftën kundër mushkonjave në zonat të caktuara të bregdetit, ku prania e ujrave dhe e këtyre knetave apo e lagunave ka bërë që numri tyre të jetë i rritur. Kuptohet, ndoshta vitet e tjera ka pas një rendiment të caktuar për luftën kundër tyre, po si vjet sensibilizimi ka bërë ndoshta që masat jenë më strikte dhe më efektpruse. Është e vështirë që ne të mbrohemi, individët konkretisht të mbrohen nga pickimi i mushkonjave të tilla, sepse ndonjëherë si mund të mbrohesh nga një formë e tillë e marrjes së këtij viruse? Zakonisht mund të marrin masat e vet ata që kanë kopshte, ata që kanë banojnë në fusha apo ata që banojnë nëpër këto shtëpi jashtë qytetit, që kanë shumë pemë, mund të bëjmë spërkatjen e pemëve në të cilat tufa e mushkonjave i preferon këto pemë dhe sidomos agrumet i preferon shumë mushkonja, kështu që spërkatja e tyre në mënyrë periodike çdo javë do të paksonte mundësinë e këtyre tufave të mushkonjave për të prekur njerëzit. E po individët e tjerë, të cilët nuk jetojnë në zona të tilla apo ato janë më pak të rrezikuar? Si mund të mbrohen të tjerë? Në qytete ku temperaturat janë më të larta dhe lagështia është më e ulët, nuk themi që
probabiliteti për të prekur nga mushkonjat ose për të pickuar nga mushkonjat është i neglizhueshëm, por sidoqoftë është më i reduktuar se në zonat kushore apo në zonat që janë zonat rurale. Qartë. Në fakt, doktor, ju folët pak edhe për çështjen e vaksinës, se nuk ka një të tillë. Doja t'i rikthesha ndoshta edhe për pak çaste përpara se ndajemi bashkë. Nuk ka një vaksinë për të, por e shikoni të konsiderueshme që duhet të ketë, apo ndoshta nuk kemi në ato përmasa që vaksina duhet të jetë patjetër ekzistente sa i përket këtij virusi, sepse duket që rreziku është i pranishëm. Nuk besoj se shtrohet çështja për gjykim dhe trajtim nxjerrja e një vaksine kundrejt virusit të Nilit, për arsye se në këto momente ne kemi vetëm raste sporadike. Infeksionet ndahen në disa kategori, në raste sporadike, në endemi, kur 10% e popullatës smuret nga një smundje virale apo bakteriale, quhet epidemi, kur prek 3-4 shtete në një rajon, dhe pandemi, kur kap shtetet në kontinente të ndryshme. Në gjithë të shkallëzim që përmenda, jemi akoma në fazën e rasteve sporadike, kështu që nuk besoj se do të lindë nevoja për të bërë filluar fushatën e përgatitjes së vaksinave dhe bërin ato tek njerëzit. Dhe gjithatë, koha do ta tregoj. Këtë do thoja, ndoshta a do të jetë nevoja në vijim, si e shikoni, apo është e vështirë për ta parashikuar? Ja, unë mendoj që nuk do të ndodhë, sepse për një muaj do futemi në zonë e ftohtë, besoj të shtatorit, tetorit dhe numri mushkonjave do reduktohet, numri shpendëve do të përsëri do të paksohet. Kështu që rreziku për të shtuar numrin e rasteve do të paksohet. Në fakt doja t'ju pyesja, do të ndikojë le të themi ardha e muajve më të ftohtë, të paktën për pjesën më të madhe të vendeve ku koha është më le të themi fleksibël për të ndihmuar këtë virus edhe të largohet paksa në muajt në vim, domethënë mund të jenë më të qetë. Po patjetër që muajt e ftohtë gjithmonë bëjnë që këto viruset apo një pjesë bakterieve, qoftë edhe të insekteve, të kthehen në formën të atyre fillesare, siç janë për insekte, mund të jenë për larvat, për viruse në gjysmën e tyre të ekzistencës, sepse ato duhet të bëjnë bashkohe me një qelizë humane ose të një qelizë të plotë të kafshëve që të bëjë ciklin e vetë. Dhe kështu që muajt e ftohtë nuk e favorizojnë këtë krijimin e ciklit të plotë që të shumëzojnë viruset. Dhe si të tilla, mundësia për të sëmurë është më e vogël. Doktor, në fakt edhe në bazë të asaj çfarë tha gjatë gjithë intervistës ju, po edhe në bazë të fakteve që deri më tani raste si shtatë ju kanë qenë sporadike, nuk kanë qenë me probleme të rënda shëndetësore, por përgjithsisht në një gjendje stabil dhe fatmirësisht kjo. Por në vijim të bisedës, dukshëm nuk ka vend për të shqetësuar apo gjithsesi kujdesi duhet të jetë i pranishëm ashtu sikundër mund të jetë në çdo gjë sa i përket shëndetit? Mendoj që gjithmonë vigjilenca e njeriu kundrejt çdo efekti negativ që sjell në organizëm virusi apo bakteri, gjithmonë nuk duhet të neglizohet. Duhet të jemi të bindur dhe të ndërgjegjshëm që duhet gjithmonë e keqja duhet luftuar. Dhe në këtë rast nuk ka pse neve të mos marrim masat e nevojshme për të luftuar, qoftë edhe në mënyrë sporadike apo me numra të pakët, këtë virus për të mos shkaktuar, sepse asnjëherë nuk e dim se të cilë organizëm dhe si do të ndikoj tek të smurët me smundje dytësore, që mund të qojë në agravim dhe në ndofsha si shtam dhe me prekje të sistemi nervor qëndror, me encefalitet dhe meningitet dhe të qëndoj dhe deri në vdekje. Pra, gjithmonë duhet të jemi alert, duhet të jemi në gjendje që ne të luftojmë këto fenomene negative. Doktor, kam përshtypjen që këshilla juaj tipike do të jetë më një herë sa po të konsistojnë se mund të janë të prekur apo të paktën të shohin ndonjë simptom të gjashme, me çfarë edhe kanë lexuar, do të jetë kontakti me mjekun më një herë. Patjetër, po e përsëris, të sëmurët asimptomatik nuk ka nevojë të shkojnë te mjeku dhe nuk ka nevojë as të bëjnë teste laboratorike. Të sëmurët që fillojnë me shenjat klinike të para, që fillojnë me temperaturë apo dhe me disa të tjera shoqëruese, po kryesisht një parë është temperatura, duhet i drejtojë mjekut të vet, mjekut familjes apo mjekut të spitaleve dhe për të kryer testet laboratorike të nevojshme në vazhdimsi. Doktor, faleminderit shumë për të gjitha këshillat edhe për kohën tuaj, për çdo opinion që përsollët me ne sot në RTS 24, ishte një kënaqësi. Faleminderit edhe unë.